20 vjeçari ndroi jetë pas lindjes, merret vendimi i drastik për dy mjekët në Gjirokastër. Gjykata e shkallës së parë në Gjirokastër ka pezulluar nga detyra dy mjek dhe ju ka ndaluar të dalin jashtë vendit. Mjekët që janë pezulluar nga puna dhe nuk u lejohet të udhtojnë jashtë janë shtetasit D. Demiri dhe K. Hido. Demiri është mjek obstetër ginekolog, ndërsa Hido mjek reaminator të dy në maternitetin Dhimitër Çuçi. Ky vendim është marrë pas ngjarjes së rëndë që ndodhi në 13 nëntor të vitit 2020, ku 20 vjeçaria Kristina Muxhai humbi jetën pasi solli në jetë djalin e saj në maternitetin Dhimitër Çuçi. Familjarët pretendonin se vajza e tyre humbi jetën nga pakujdesia e mjekëve, duke thënë se vajzës nuk i ishte bërë gjilpëra e trompozës.